dhe e imja, e përbashkët, mirë po, shumë shumë e jotja, është Miranda Hashani. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të ndalemi pak në Gjermani, para se të vim Kosovë. Je kureshtar të disë se qëfar... Miranda. Qka mund të thot Miranda? E ndjekim atëherë edhe Mirandën. Përshëndetje Resul, përshëndetje Avni. Knaqësi që do të jem pjesë e misionit tuaj, për të thënë në këto sekonda pak fjalë për Avniun e që ai meriton shumë e ma shumë. Avniu është një nga miqë shtemi më të afërt. Është po ashtu dhe një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë. Është autori shumë këngëve të mia, të cilat adhurues të mi i kanë përqafuar me vite dhe vazhdojnë t'i përqafojnë. Avniu, përveç që është një tekstuajtës mrekullueshëm, mbi të gjitha ai është një mik i vërtet, një mik si Avniu rall gjindet, ndaj unë e ruaj si sfidë e ballit. Ana që më shumë t'i pëlqen të ai është që ai nuk lodhet kur. Shpit këthejt nga dëshpërimet, nga zhgënjimet, gjë që unë ja pëlqen masë shumë ti. Ndoshta edhe unë ka mësuar nga Avniu që të ngritem shpejt sa e që rëzohem. Sepse Avniu është gjithmonë me ty në të mirë e në të keqë. A i në gjdo tentimin që e bëj kur vi atje, në gjdo mbramje, në gjdo event, në gjdo bashkëpunim që kam në për studio, a i është bashkë me mua. Do me thonë, a i nuk më ndahet kur dhe unë i falenderohem dhe i urej shëndet e gjithë të mirat e shumë kam këtë tjera të bukura. Vazhdo Avni kështu, sepse ti e i pazëvëndësueshëm. Miranda. Miranda si Miranda, një jetë e tërë bashkë. Bëri për shtypje cicerima e zogjve. Të sinani frynë të erë, këtu kishtë e zogjë. Sinani ndo një metropolit madhë amerikano është atje, ndërsa kjo jeton në periferin të një qytetit dikund në kufime Zvicrën, me qëllime ka kërku vetë, se ne artistët kemi nevoj për qëtësi. E Miranda jeton në periferi dikun të të shumë bukur, edhe më lutë të shkoj shumë herë, edhe unë gjithë të ndovija vës tjetër dhe nuk mund të shkoj shkaku i punëve. Miranda është e njullë, Miranda është mikja ime fëminis, prej pioner bashkë, kemi këndu gjithan dej, a shumë mirë e tha jemi dëshprue, si jemi dëshprue, po kemi mbet miqë se edhe Miranda është shumë shokë. Tralla jonë artistët si Miranda.